Banorët e një pallati në rrugën Mine Peza kanë dalë në protestë këtë të shtunë, pasi kundërshtojnë ndërtimin e shkollës Hasan Vogli sipas projektit të ri. Shkak është bërë mungesa e distancës mes objektit dhe banesave të tyre. Thonë se me ngritjen e godinave, balkonet dhe dritaret do të blokohen. Ndaj të revoltuar, fajsojnë Bashkinë e Tiranës që nuk po i lë të jetojnë në shtëpitë e tyre. Po na nxjerrin nga shtëpit. S'po lënë të jetojmë në shtëpi tonë, se jashtë është ferr i vërtet. Kur s'po lënë të jetojmë në shtëpi tonë, imagjinoj të dalësh nga porta e përjashtë. Nga veriu neve nuk kemi pencere. Ne i kemi të gjithë nga jugu. A 2 metra larg do grihet muri. Dhe ne do blokohemi fare errësirë komplet. Sipas banorëve, projekti i ri usnon banesat, pasi po ndërtohet jashtë rregullave teknike. Afrohet 1 metër gjys në penxhere në balkone, duke të zënë gjithë hapësirën, dritën, ajrin, diellin. Jam gati dhe përgatitur psikologjikisht ta shes shtëpinë. Investimet që bëra në biznes, ti shes gjitha, ti marr valizhet dhe ti iki prapë. Mjafton, shohim ku po hidhen themelet që janë në një distancë jo më shumë se 1 metër gjys apo 2 metra nga objekti i banimit. Për problematikën janë drejtuar edhe Bashkisë së Tiranës, por si përgjigje kanë marrë vetëm burokracitë. Drejtoritë brenda të njëjtit institucion komunikojnë shkresërisht në limitet e afatit kohor. Pra, duket qartë se çfarë vullneti ka Bashkia Tiranë për të zhuar shqetësimet e banorëve. Banorët shprehen të vendosur për t'i dhënë zgjidhje situatës përmes rrugëve ligjore. Të gjithë hapat ashtu siç i ka ligji dhe rregullat shteti.